Do dëshiroja dhe unë thoshja disa fjalë për Ali Aslanin, të cilin artisti i madh Mumtaz Drami e ka sjellë kaq bukur këtu në mes të vajzës. Këtu, në fshatin që e lindi, në fshatin që e rriti, në fshatin që e frymëzoi, muzën dhe artin e tij të poezis, por jo vetëm, edhe talentin e shtetarit, të administratorit dhe të diplomatit. Labëria ka nxjerrë burrat shuar të pushkës dhe të mendjes. Gojtar dhe poet, artist dhe profesionist, shtetar dhe diplomat. Por, ka nga ata burra të plejadës personaliteteve të shuar të labëris, që kanë mëshiruar një herësht të gjitha këto cilësi, që unë përmenda më lartë. Ali Aslani është njëri prej tyre, shtetar dhe administrator, poet dhe orator, patriot dhe frymëzues dhe diplomat, ai do të jetë përgjithsisht në kujtesën kolektive të Labris, të Vlorës dhe të gjithë Shqipërisë. Pra kur themi Ali Aslani, kemi thënë të gjitha, sa unë përmenda më lartë. Në ato pjesë kur ai fishkëllon klasën politike dhe qeverisëse të korruptuar, me ironi, por edhe me shumë talent, me urrejtje për zyrtarë të graviqarë, të ashtu quajtur shkëlqesa si pas ti, ata që a i quan e gërsira, i quan shushunja, i quan qakej, i quan maskarej, i quan bukuvejaka, por edhe me dashuri për njërës të thjesht të cilët a i quan burra fistik. Rallë gjendet një krijim poetik që të përshkruaj në mënyrë kaq të sintetizuar, por edhe me kaq realizëm. Një rallë burokratësh korruptuar, diabolik, dhe tregtar të interesit kombëtar dhe të interesit publik. Kjo pjesë e krijimtarisë Ali Aslanit është një manual për luftën kundër korrupsionit për të cilën flasim të gjithë ne politikanë dhe jo vetëm në Shqipëri. Ali Aslani është sot më aktual se kur. Nëse dëshirojmë sinqerisht të bëjmë shtet dhe jo pushtet, le t'i referohemi dhe të lexojmë Ali Aslani. Nëse dëshirojmë të shërbejmë dhe jo të grabisim, le t'i referohemi dhe të lexojmë Ali Aslani. Nëse dëshirojmë të sundoj ligji, virtyti dhe jo forca e mashtrimit, le t'i referohemi dhe të lexojmë Ali Aslani. Shumë u faleminderit që më bët pjesë të këti moment i kajtë gëzuar dhe kajtë të merituar për fshatin e vajzës. Dhe për këtë burë kajtë të mëjë për si që është Ali Aslani. E paruar dhe për e tjenë.